Mandila e Ditas. Kjo është e treta herë që ju tregua tani Isui nxënësve të tij pasi u ngjall prej së vdekurish. Pasi hëngrën pra, Isui i thot Simon Pjetrit: "Simoni i Jonait, a më do më tepër se këta?" I thot: "Po Zot, ti e di se të dua." I thot atij: "Kullot shqerat e mia." I thot prap për së dyti: "Simoni i Jonait, a më do?" I thot: "Po Zot, ti e di se të dua." I thot: "Ruaj dhen të mi." I thot për së treti: "A më do?" Dhe i tha: "Zot, ti i di të gjitha. Ti e di se të dua." Isui i thot: "Kullot dhen të mi." Me të vërtet po të them, kur ishe më i ri, ngjishje veten tënde dhe ecje ku të doje. Po kur të plakesh, do të shtrish duart e tua dhe tjetër njeri do të të ngjesh ty dhe do të të shpjerë aty ku të mos duash." Edhe tha këtë, duke shënuar me çfarë vdekje kishte për të lavdruar Perëndin. Edhe si tha këtë, i thot: "Eja pas me." Edhe Pjetri u kthye dhe sheh nxënësin që donte Isui duke ardhur prapa, i cili në darkë i pati rënë mbi krahërorë, i tha: "Zot, cili është ai që të tradhton?" Pjetri pra kur pa këtë, i thot Isuit: "Zot, po ky çdo të bëhet." Isui i thot: "Nëse dua të mbes ai derisa të vi unë, ti çke? Ti eja pas meje." Doli pra kjo fjalë ndër vëllezrit se ai nxënësi nuk vdes. Po Isui nuk i tha se nuk vdes, por: "Nëse dua të mbes ai derisa të vi unë, ti çke?" Ky është ai nxënësi që dëshmon për këto dhe që shkroi këto. Dhe e dim se dëshmia e tij është e vërtetë. Janë edhe shumë të tjerë sa bëri Isui, të cilat në ushkrofshin një nga një, kujtoj se as bota vet nuk do i nxinte librat që kishin për t'u shkruar. Amin. Dëgjuat Ungjilli i ditës sipas Johanit, Kreu 21, vargu 14 deri 25. Komenti i Ungjillit. Të dashur më krishtin, sot në Ungjillin sipas Johanit, lexojmë nga kapitulli 21, vargu 14-25. Vargu 14 thot: "Kjo është e treta herë që ju tregua tani Jesui nxënësve të tij pasi u ngjall prej së vdekurish." Pra, Zoti Krisht ishte shfaqur dhe dy herë të tjera para se shfaqin në këtë rast tek apostujt. Herën e parë kemi kur ai mbasi u ngjall prej së vdekurish ditën e diel, u shfaq tek ata në mbrëmje të ditës së diel, kur apostujt ishin të mbyllur në dhomë. Herën e dytë kemi mbas një jave, dhe hera tretë është ky rast kur apostujt vajtën për të peshkuar disa prej tyre në detin e Galilesë. Dhe Zoti Jezu Krisht shfaqet në bregun e detit Galilesë dhe i thot apostujve në kishin diçka, pra kishin zënë do një peshk. Por apostujt mbas ishin lodhur gjithë natën, nuk kishin zënë asgjë, atëre Zoti tha: "Hidhni rretat nga djatha." Dhe kur i hodhën nga djatha, atëre zunë shumë peshk. Me anë të kësaj mrekullie, ata kuptuan që ai që ishte në bregun e detit, që Zoti Jezu Krisht,
dhe Zoti i fton që të vinë në breg, basi të nxirin rrjetën që ishte plot me pesh, dhe të hanin. Pas i hangrën pra, Jesu i thot Simon Pietrit, Simon Jonajt, a më do më te përse këta? I thot, po, Zot, ti e di se të duam. I thot ati kulloti shjerat e mia. Pas i hangrën, pra Zotin fillim u kujdes për nevojat fizike të apostujve, të cilët kishin gjithë natën të lodhur dhe nuk kishin ngrënë asgjë, dhe mbasi ata hangrën, pra ushim fizik, kishin nevojë për një ushim tjetër, për ushimin shpirtëror. Zoti Jezu Krisht në çdo shfaqje që bënte mbas ngjalljes, i mësonte apostujt, i përforconte në misionin ngjalljes tij, por dhe i mësonte sepse ata tashmë do të shkonin të vetëm në gjithë botën për përhapur lajmin e mirë. Por ishte një punë e papërfunduar me apostull Simon Pietrin, që siç dim, për shkak të krenarisë së tij, ra në mohim, pra e mohoi Zotin 3 herë, por apostulli Shën Pietri nuk ra në dëshpërim si Juda, i cili nuk u pendua por vari veten, por apostulli Simon Pietri qau hidhur për atë që bëri përpara Zotit, pra që mohoi dhe priti me shpresë mëshirën e Zotit, e cila u dha, sepse kur ëngjit u shfaqën te gratë miraprurse, ëngjit lajmëruan gratë dhe i thanë shkoni dhe lajmëroni Pietrin që Zoti u ngjall. Për treguar se Zoti e kishte pranuar pendimin e apostullit Simonit, por akoma apostulli nuk e kishte bër pohimin e tij. Prandaj dhe Zoti i thot: Simon, Jonajt, a më do më tepër se këta? I thot: Po, Zot, ti e di se të dua. I thot: A më do? Pra, dhe ai thot: Po, Zot, ti e di se të dua. A më do me një dashuri të vërtetë? Dhe apostulli Simoni e pranon se e do me dashuri të vërtetë, që në greqisht quhet agapi, dhe e do dhe me një dashuri që në greqisht quhet fileo, pra me një dashuri vëllazërore. Pra nuk e do në mënyrë të veçantë, siç kishte pohuar para se Zoti Krisht të shkonte në kryq, pra sigur ai e deshte më shumë se tjerë dhe dim që ai pavarësisht se bëri këtë pohim, ai e mohoi, por ai e deshte ashtu siç e deshin edhe apostujt e tjerë. Dhe Zoti thot: Kulloti shqerat e mia. Pra Zoti Jezu Krisht tashmë apostull Shën Pietrin po e restauron si figurë apostolike, po e vendos përsëri atë në pozicionin apostolik, duke i dhënë detyrën të kulloti shqerat e Zotit, pra besimtarët, ata më të vegjlit. I thot pra për së dyti: Simon Jonajt, a më do? I thot: Po, Zot, ti e di se të dua. I thot: Ruaj dhënë të mia. Përsëri Zoti e pyet apostullin që ai të bëj pohimin e dytë se e do, dhe mbasi bëri pohimin e dytë, i thot: Ruaj dhënë të mia. Pra jep një detyrë apostolike, baritore, që të kujdeset ti mbroj delet e Perëndis. I thot për së treti: A më do? Dhe ai tha: Zot, ti e di të gjitha. Ti e di se të dua. Isu i thot: Kullot dhënë të mia. Pra, pyetja për së treti u bë sepse apostulli Shën Pietri duhet pohonte tre herë se deshte, dhe kështu a i largoj përfundimisht nga mohimi që i bëri tre herë Zotit, dhe mbasi a i tha: Ti o Zot i di të gjitha, pra u përul për para gjithë diturisë Zotit, ndryshe nga herë e parë kur a i po i kunder nga dëshmia që tha Zotit të gjithë do të më lini vetëm, pra a i tha: Sikur të gjithë të lën vetëm, unë nuk të lë, duke besuar në mëndin e ti, tashmë a i e njitë Zotin Jezu Krisht si të gjithë dishëm, pra si Perëndi, dhe i tha: Zot, ti di të gjitha, ti e di se të dua. Dhe përsëri Zoti i dha detyrën të kulloti dhënt e ti, pra besimtarët. Pra i dha detyrën apostolike, që është një detyrë shërbimi, sakrifice dhe mbrojtje e besnikve të Zotit që ka nevoj për një drejtim, për një bari, dhe këtë do të vazhdonin të bënin apostolit. Në vargun 18 thuhet: me të vërtet po të them, kur ishe më i ri, ngjishje veten tënde dhe ecje ku të doje. Po kur të plakesh, do të shish duart e tua dhe të jetë njëri, do të ngjesh ty, do të shpirë aty ku të mos duash. Pra Zoti Krisht përsëri po i thoshte me autoritetin e tij si Perëndi: me të vërtet po të them. I tregon apostull Pietrit natyrën e tij, e cila ishte një natyrë ekspresive, dhe i tregon se në rinin ati a i bënte çfarë të dëshironte, por tashmë a ishe nën zgjedhën e Zotit dhe doeste jo më si pas vullnetit dhe mëndis ti, po si pas vullnetit dhe hirit Perëndis, dhe do i shërbente Zotit deri në një moshë të thyrë,
Por, në atë mosh, a i do të përfundon të veprën e ti apostolike, duke e dhën veten si një fli, si një martir për besimin në Zotin Jezu Krisht. Dhe kjo vërtet ka ndodhur në vitet 69 mbas Krishtit, kur apostulli Shën Pjetri qenë në Rom, atëre Neroni, i cili dogji Romën, dhe fajin për ndjekjen e Romës, ai i angarkoi krishterëve dhe kështu filloi përndjekja kundër krishterëve. Një traditë thotë që apostulli Shën Pjetri u larguan nga Roma për shkak të përndjekjes dhe rrugës pa Zotin që po shkonte drejt Romës. Dhe i bën një pyetje, ku po shkon, pra ku o vadis, dhe thuhet që Zoti i tha, po shkoj në Rom që të kryqëzohem përsëri për besnikët e mi. Atëherë Shën Pjetri kujtoi fjalën që i tha Zoti, që ti do të martirizohesh në fundin e jetës tënde, dhe kthehet përsëri në Rom dhe paraqitet përpara armiqve, të cilët ashtu siç kishte parathënë Zoti, e kryqëzojnë jo me kokë lartë, sepse apostulli nuk pranoi, duke thënë se mësuesi im u kryqëzoa me kokë lartë që shikonte mua poshtë në had dhe më shpëtonte, por mua do të më kryqëzoni me kokë poshtë që të shikoj prej poshtë drejt atij në lartësi dhe të pres prej atij shpëtimin. Kështu që apostulli Shën Pjetri u kryqëzua në kodrën e Vatikanit. Pra, profecia që Zoti i tha apostullit u realizua. Të dashur më Krishtin, të gjithë neve si besimtarë jemi thirrur të shërbejmë Zotit Krisht, por në mënyrë të veçantë ata që kanë hirin apostolik, dhe këtu flasim për peshkopët e kishës, për priftërinjt, për ata që kanë hirin priftëror. Dhe ata kanë një thirrje të veçantë nga Zoti, një thirrje që duhet të përmbushet në dashuri për Zotin dhe në dashuri për të afërmit, në dashuri për delet e Perëndis, për qingjen e Perëndis, është një shërbes sakrifice flijuese për të afërmit. Dhe si thash, pra, për besnikët e Zotit. Këtë na e thot shumë bukur dhe apostulli Shën Pavli në letrën drejtuar Filipianëve. Mos bëni asgjë për rivalitet, as për mendjemallsi, por me përurësi, secili ta çmoj tjetrin më shumë se vetveten. Mos mendoj secili për interesin e vet, por edhe atë të tjerëve. Kini në ju po atë ndjenjë që ishte në Jezu Krishtin, i cili edhe pse ishte në traj të Perëndie, nuk e çmoi si një gjë ku mund të mbahej fort për të qenë i barabartë me Perëndin, por e zbrazi veten e tij, duke marrë traj të shërbëtori, u bë ngjashëm me njerëzit. Dhe duke u gjetur nga pamja e jashme, po si njeri e përuli veten duke bërë i bindur deri në vdekje, deri në vdekje kryqi. Dhe këtë e shikojmë në mënyrë shumë të qartë tek apostulli Simon Pjetri, i cili ai që ishte mohues, u bë pohues, u bë apostull i cili shërbevi qingjave dhe deleve, i mbrojti ato, por dhe u bë i bindur deri në fund sipas vullnetit Perëndis dhe në vdekje kryqi. Vargu 19 thotë: edhe tha këtë duke shënuar me çfarë vdekje kishte për lavdëruar Perëndin. Pra është ajo që tham pak më përpara. Në vargu 20 thuhet: edhe si tha këtë i thot: eja pas meje. Dhe Pjetri u kthye dhe shën zënësit që donte Jesuj duke ardhur prapa, i cili në darkë i pati rënë mbi kraror e tha: Zot, cili është ai që tradhton? Pjetri ku par këtë i thot Jesuit: Zot, po kush do të bëhet? Pra shikojmë që apostulli Shën Pjetri tashmë, mbasi rimer detyrën apostolike, shkon mbas Zotit. Por mbrapa shikon nxënësin e dashur të Zotit Shën Johanin, pra është ai që identifikohet me personin që ra në krarorin e Zotit. Dhe Pjetri bën një pyetje, kureshtare, çfarë do të bëhet me atë? Jesu i thot: nëse dua të mbes ai derisa të vijon, ti çke? Ti jeja pas meje. Zoti i thot apostullit Shën Pjetrit që nuk të takon ty se ç'do të bëhet me atë. Ti ke detyrën tënde apostolike dhe ec në rrugën që është të caktuar ty. Por të drejtat mbi apostullit nuk e kishte Shën Pjetri, por i kishte vet Zoti. Prandaj, apostulli Shën Pjetri është një apostull i cili ka midis apostujve parësin, por ai është i barabart me apostullit dhe kisha nuk drejtohet thjesht si dikush mendon ose e interpreton nga apostulli Shën Pjetri, por kisha drejtohet nga sinodi apostolik. E njëjta gjë sot vazhdon edhe në kishën apostolike, katolike, ortodokse, e cila drejtohet prej një sinodi. Dhe të gjithë peshkopët janë të barabartë midis njëri tjetrit, duke respektuar parësinë, por të gjithë kanë të drejtën e një vote dhe të një vendimi kolegjal. Nëse dua të mbes ai derisa të vijë unë, ti çke? Ti jeje pas meje. Pra si thash, është autoriteti suprem i Zotit që çdo shërbëtor të bëj sipas vullnetit të Zotit.
Doli pra kjo fjalë ndër vlezit, sa i nxënës nuk vdes, po Jesui nuk i tha se nuk vdes, por nëse dua të mbes ai derisa të vijë unë, ti shke. Pra u keq kuptuar ajo çfarë tha Zoti, pra a unë dua që ai të mbes derisa unë të vi, Zoti ishte duke thënë diçka tjetër, dhe vërtet apostulli Shën Johani dhe ungjillor ishte ai që para pa ardhjen e Zotit Jezu Krisht dhe këtë kemi në Apokalipsin në zbulesën. Në vargun 24 thuhet: "Ky është ai nxënës që dëshmon për këto dhe që shkroi këto dhe e dim se dëshmia e tij është e vërtetë." Në vargun 25 thot, janë dhe shumë të tjera që bëri Jesui, të cilat në shkrofshin një nga një, kujtoni se bota vetë nuk do t'i nxinte librat që kishte për të shkruar, amin. Pra, ai që shkruaj ti ungjillin është Shën Johani, apostull dhe ungjillor, dhe dim që ai e shkruaj ti këtë me dorën e nxënësit të ti të dashur Prohorit, edhe kjo ungjill u shkruajt në Patmos, kur ishte internuar apostull dhe ungjillori Johan, dhe ungjillin mbyllet me këtë frazë, kaq të madhe që mrekullit që bëri Zoti nuk janë vetëm këto që neve lexojmë në Ungjill, këto janë disa mrekulli të përzgjedhura nga hiri i Shpirtit të Shenjtë, po Zoti bëri aq shumë sa gjithë bota nuk mund t'i mbante. Të dashur më Krishtin, Zoti Jezu Krisht është biri Perëndisë dhe biri njeriu, si Perëndi ai krijoi universin, e mban atë, e kontrollon atë, ai u bë edhe biri njeriut edhe erdi mbi këtë dhe dhe krevi veprën shpëtimtare për njerëzit, a i kujdeset për gjithçka dhe gjithçka kontrolohet dhe mbahet me anë të fjalës ti, si pas vullnetit të Atit me anë të Shpirtit Shenjtë. Prandaj, është e pamundur që të shkruen të gjitha ato që ka bërë dhe bën Zoti Jesu Krisht. Por, neve, duke parë figurën e ti, dashurohemi me atë si një Perëndi i gjithë pushtetshëm, i gjithë mëshirshëm, por dhe si një Perëndi njëri i mbushur me dashuri flijuese, i cili bëri vepra të mëdha për shpëtimin ton. Amin. Dëgjuat komentin e ungjillit.